Pas shumë vitesh tentative, sot nisi puna për prishjen e tre prej banesave që gjenden mbi arenën e amfiteatrit të qytetit të Durrësit. Ministria Kulturës në bashkëpunim me Bashkinë e Durrësit kanë mundësuar dëmshpërblimin e banorëve të këtyre banesave për t'i krijuar mundësi gërmimeve të mëtejshme për zbulimin e plotë të tij. Kryebashkiaku i Durrësit Van Gjushdako dhe ministra e Kulturës Mirela Kumbaro inspektuan fillimin e punimeve për prishjen e banesave të para. Van Gjushdako theksoi se Bashkia e Durrësit ka në vizionin e saj zbulimin e plotë amfiteatrit, këtë aseti kaq të rëndësishëm të qytetit të Durrësit, si dhe transformimin e të gjitha objekteve arkeologjike në burime për zhvillimin ekonomik të qytetit. Padyshim, së bashku me muzeun dhe amfiteatri, Durrësi merr vlerat e vërteta që meriton për trashëgimin kulturore. Kemi të bëjmë me një qytet i cili është shumë i vjetër dhe këto asete ne, banorët e rinj të këtij qyteti, duhet t'i ruajmë dhe t'i japim mundësi që ato të jenë potenciale për rritjen ekonomike të ekonomisë tonë lokale. Nga ana e saj, ministri i Kulturës qeroi rrugën që do të përshkojë prishja e banesave mbi arenën e amfiteatrit, si dhe gërmimet për zbulimin e plotë të tij. Gjithçka do të kryhet në mënyrë manuale, në mënyrë që të mos ketë asnjë lloj dëmtimi, ka sqaruar Kumbaro. Si që shikoni, këtu jemi brënda në arenën e amfiteatrit, por ndërkohë në trual të zonë nga ndërtesa të bëra historikisht, ma dje që në kohën kur nuk dje që poshtë kishte një amfiteatr. Kjo është arsye pse po procedojmë me faza. Jemi në fazën e parë ku kemi proceduar me shpronësimin e tre pronave të para me një vlerë rreth 26 milion lekë të reja dhe me rehabilitimin e këti truali këtu, me shumë kujdes, sepse jemi në zonë arkeologjike dhe po përdorim mjete manuale për të qenë kujdesshëm në çdo hap që bëjmë. Amfiteatri i Durrësit, më i madhi dhe më i rëndësishmi, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Ballkan, është ndërtuar në fillim të shekullit të parë të erës së re, gjatë sundimit të Perandorit Trajan. Ai ka vlera të veçanta arkitekturore dhe artistike dhe mund të krahasohet me monumentet e kësaj periudhe të Pompejt dhe Kapuas në Itali.